Në mes të mandatit qeverisës Edi Rama së bashku me antarët e kabinetit qeverisës, deputet dhe drejtues të pushtetit vendor ka zbritur në bazë për të prezentuar rezultatet e reformave. Turin të pastrojmë më tej Shqipërinë, Rama e ka nisur nga Korça, ku ka pranuar se ende ka shumë punë për të bërë. Nuk hyjnë tek ata që besojnë se qeveria mund të bëjë mrekullira. Dhe thënë kjo, unë besoj që hyjnë tek ata që në këtë detyrë jetojnë ngushësisht me ndjesinë e vështirësisë së njerëzve dhe sa më në vështirësi njerëzit aq më fort është kjo ndjesi. Hyjnë tek ata që jetojnë ngushësisht me ndjesinë se çdo ditë duhet bërë diçka dhe çdo ditë duhet bërë më shumë. Për të bërë më të dukshme arritjet e kabinetit që drejton, Rama ka risjell në vëmendje situatën ku ishte vendi 2 vite më parë e ku është sot. Nëse do të ishim këtu 2 vite më parë, do thoshim të bëhemi bashk dhe eja dhe ti, dhe ti, dhe ti, dhe ti, dhe ti, dhe ti tjetri në Partinë Socialiste që të pastrojmë Shqipërinë. Sot, mbas 2 vjetësh, ne duam që të bëhemi më shumë për të pastruar më tej Shqipërinë. Dy vjet më parë, kryefjala e shqetësimit të njerëzve ishte krimi, krimi, krimi. Ne sot kemi absolutisht të drejtë të themi që e rilindë policinë shtetit. Duke analizuar dhe ndryshimin që është bërë në çdo sektor, kryeministri ka theksuar se kjo është e vetmja rrugë. Nuk ka rrugë tjetër. Të gjitha tjerat janë prava, janë iluzione, janë gjenjeshtra sa do të bukura të vetë vetës. Të gjenjë bukur vetë vetën. Asnjë vend nuk është ndërtuar dhe nuk është bërë shtetë dhe nuk është bërë shoqëri funksionale duke gjenjur vetë vetën siç e ka gjenjur vetë vetën ky vend. Për përgjegjësinë e atyre që ka zgjedhur të drejtojnë, ta drejtojnë për aq shumë vite. Turi i kryeministrit, një herë është kryetari të Partisë Socialiste Rama, do të zgjasë deri në mbledhjen e Kongresit dhe ka në fokus sqarimin e reformave të qeverisë dhe hapjen e PS-së e shtimin e anëtarësisë deri në 150.000 vetë.